Përvetori 4 i marveshjes e një prillit e gjen kryetare në kuvendit Ilir Meta në Kuqov në një takim me simpatizantët e Lëvizja Socialiste për Integrim. Meta ka komentuar situatën politike në vend, ku ka theksuar se partit duhet të dialogojnë që të zhvillohen zgjedhjet. Meta ka deklaruar se çdo vonesë e çon vendin në drejtim të paditur dhe duhet shmangur për të mos penguar integrimin e vendit në bashkimin Europian. Duhet të analizoj rëndësin e angazhimit ton të gjithë politikanëve, drejtuesve të forcave kryesore politike në parlament për të krijuar klimën e durë për zgjedhje të qeta, për të respektuar atë të drejtë kushtetuese që ka çdo qytetar i Shqipërisë, për të votuar në mënyrë të barabartë dhe të drejtë. Kryeparlamentari e shpreh se çadra nuk është një fenomen i ri në Shqipëri, pasi ka lindur që nga viti 94. Sipas Metës, të gjitha zgjedhjet në Shqipëri janë shoqëruar nga një klimë tensioni që forcat politike duhet ta shmangin. Meta ka nënvizuar gjithashtu që forcat në vend duhet të shprehin vullnet për çështjen e dekriminalizimit, pasi politika e deritanishme është zhytur në egoizëm dhe arrogancë.